Ata. Po jemi. Ne të tremi. Fiksi jeni të dy njësoj, veç se ky është çun. Kjo chihuahua. Më të këtë, ma, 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 ma. O Ledion, a njeh këtë gocën? Pa jo me ty del gjithmonë, vlla se e njeh, si se njoh. Unë Ledionin e njoh, e shoh gjithmonë video që i rreshton arushat e masës e ti, fol. A zemra, çka ka emri ky xhabla? E ka emrin Ledion Muçarak. Jo, Pivrapsi. Mau, mau, mau. Dëgjo. O Ledion, po ngjan keqe, por se me të pyet ndonjëri për shembull, ku i ke pjellë ropsha, ç'i thuti? O zemra pa Jo, jo, një sekond, me të ardhë njëri me thënë o Ledion, ha, na e ke pjellë ropsha, ç'i Ma ka bërë atë pyetje, ma ka bërë atë pyetje. Ç'i thu shtëpi? Të lutem, dale. Ma ka bërë atë pyetje dhe që kam kthyer përgjigje, të lutem që ta dëgjojmë, që ta bëjnë mem. I kam thënë, po sa motër qira do na shajnë që të ç'a pjellë ropshi kam. Pa ta majmunët. Po pse çka kanë bërë ata? Ka ka qi rop ndonjërit ata dhe ikën si bythqir vetë ai vlla. Më dëgjo shokun tënd. Unë deri më sot, deri më sot i, ja kam valuar më të bukurit. Nesër nuk e di se ç'a ndodh, po qofse bie. Deri më sot jerë unë jam mirë vlla. Goca si je ti më gjemla? Mirë si je ti? Pse ç'ne që s'ke vajtur me shokun sot? Të takosh. Ne kemi bërë pushim, ja ç'a Wow, wow. U këlla, nga je ti zemra me origjinë? Jam nga Fieri, nga je ti me origjinë. Bravo, bravo, bravo. E dëgjo, e di kush më ka pëlqyer më shumë sa harrova thosha. Ke bërë një meme të fortë ore sa herë shikoj Gjon të Ogrec? Unë. Po, ajo meme që tha ja. Jam baba ajo që... memeve, i kam memet 1 milion e lartë më bërë të E di kush më ka pëlqyer shumë. Ajo që tha, ç'a do vesh protesti? Do vesh protesti, do thoj, shtu më byzi u mundit. Shtu më ka. Jo, Ledion, mafia, mafia është si quhet skenaristi, nuk e un jam un jam ai që i bëj skenaret, un jam skenarist. Jo, un jam ai që vendos thuj mos. Ti skenaristi, ti çaj skenaristi o Greca. Nxiri memet pa neve që ke me miliona. Veç me ne i ke me miliona meme, se pa ne asnjë meme s'ke miliona. Mirë, beto, beto ti që të gjitha, të gjitha videot që bën. Audiencë që kemi me mu? Kur bashkohemi bashkë, audiencë që kemi mu nuk e kemi asnjë o Greca, qa dush thuj, po ne kur bashkohemi... Greca, dëgjo, motra ime, Greca të lutem. Unë nuk jam avokat mbrojtës, po do të them kaq. Greca, të le me bar dhe nuk e, e, e di ç'a bën Greca në një ato telefonat ke ke parë sikur e bën një të tallë që thot, më të si thot mi, e Greca është aq bukur të fut në lojë, po mos ta kesh mendjen në qindën e sekondit, qindën e sekondit, ai Ja, të për këtë bën pëlqen, fare. për këtë pëlqen Ledioni mu se i kap gjërat, më rëp shpjesh. Po ai po ta kesh mendjen qindën e sekondit, do kyja, jo që të të bllokon, dhe po mos ti Greca ti harrohesh motra ime. A mban mend sa u harrove shumë shpejt kur ti tentove ta tradhtoja, ta tradhtoja. Bravo, bravo Tentoja. Ledion, jepe këtu bash, bash, jepe këtu, jepe Pure këtu. punën. Gjithë Jo, jo, më punge, Ti vendose, më fal, ti Ledioni vendose, për vendose, më fal. Një sekond, të lutem, ti vendose të O kërkoje Ledion, të bash familje janë të komentu gjithë dhe unë për kokë vllajt, bravo, bravo, fikse ke bravo. Të lutem, o zemra ti kërkove patkonja si breshka tek në Albani, po breshka në të kokë ishte ngordhur dhe në O Albani po. Ledion, nuk jam ati brezi unë patkoj e kështu, ble, o ti Ledion, jam... Jo, mos e kuptove, breshka, breshka, ti kërko, ti ishe breshka në të fakt. Dhe kërkove tek në Albani për të vënë patkojnë, po ban Albani kishte vdekur. Është një lloj mos u merr me të vdekurit zemra ime. Mos i unë kam 10 veta kur futem live, 20 veta, 50 veta. Unë një herë të bëj si budalla, Mua më eci shumë vite. E kupton? Po të them, kurse Greca e ka punkte, e ka punë, po po mos të jetë Greca në krah, ti mund të kesh 100 veta në live. Jo, jo, i ka, i ka, 300 i ka, mos me i hangër hangër. Sa i ka? Sa i ka? Sa i ka? Ore, Greta, ku bashkohet me mu, marojnë gjithë ro për neve, na Po kush i jep energjinë të të lutem, të them një gjë? Po s'ka lidhje, po ne të dyve na kanë shumë qef rop, s'ka lidhje, kur bashkohet Jo, se të Rika, pallatën jam e gjëra. dakord, unë nuk të mohoj ty asnjë gjë, as Qa, ty as o tjerë vlas, që të thash po të thrasësh Rika unë. Të thash të thrasësh gocën unë, jo Rika. O, ti goce, gjë Ka pak. me Rika, o Ledion, Gjë jo. pak, o Unë Rika. nuk dua Rika, A unë ka nuk dua me, Rika. a, unë s'kam edhe as ty, as mafian, as njerin poshtë kë ju maj. Tashi, unë kur rri me ju, jo me i bëj qefin vetës, or për kokë familjes nuk e kam kështu, për kokë vllajt se kam për keq. Unë kur rri me ju, jena plus. Unë si me ju, si pa ju, a pa ty isha, unë i kam 2400 veta tashi, 2000 veta, a kupton? Problemi është kur rri me ju ka akoma më shumë show, ka më shumë gjëra. Po ju pa mu nuk është njësoj, unë kam qef me ju nimu, me ju suportu, me ju ngrejt. O A, Rika, Greta, o po di shumë i natësh jaman, po mos hap fort të mohabet se... Okej. O Rika, o Rika, të them një Rika, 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 Rika. O Ledion, a ke një protest? Ik, po kalla plasim një protest, do të them vetëm kaq. Pa kresë, dëgjoj çik. Pa Grecën ti më fal, ti ndriçon, ti ndriçon me Grecën. Ti pa Grecën e di si dukesh Flori? Ja, afroja afër këtë. Ik në një protest kur të kesh shku, Alla, Ledion. Dëgjo motra ime, Greca, Një sekond, një sekond. Për çfarë ti ke protest Ledioni? Për çfarë me protestu? Se pa hana i dru atje, pa hana i dru. Një, se, një sekond, një sekond. Po ti Erika për çfarë protestove dje? Ma thuaj herë. Ha? Për qerat. Janë shtrenjtu shumë, e ke pa që është Inshallah t'u ngre dhe çik më Po, e shumë. kam pa. ty, Inshallah ta ngre dhe çik më shumë E kam pa. Po ju për që janë shtrenjtu qerat. Ushqimet, qerat. Po. Po ju pse nuk po ne pse s'dalim protest që e keni çu ju nga 100, 200 e keni çu 400, 500, 600. Pse s'dalim protest ne? Mirë pra. Bëu lesbiki, ka Ledioni ca arusha aty, t'i japi Ledioni Jo, ato. s'ka dhe nevojë mos se ka e je, je, më fal, Erik, ai ka mirë, shumë kur shkon, gjo pak, kur shkon protest, kur shkon protest, a bëhet kështu? Shqipëria jon apo bëhet kështu? Po, dhe kështu, rëndësi ka që merr pjesë aty, pastaj se ja Qa, bo a- kështu. qa lloj proteste është Se ja bo kështu. O, S'ka jepi lidhje, protesto. nuk O, ka edhe lidhje. pak, protestove pak, protestove pak, edhe pak. Qa lloj Po proteste? s'ka rëndësi, rëndësi ka pjesëmarrja. Qa rëndësi e ka? pjesëmarrja? Orika, Ori, Orika, të lutem, për te shakave, për te shakave, të lutem. Qa fitove dje, më ktheve të një përgjigje. Më thuaj, ja kres, po bëra gabim, më thuaj Jo, që... jo, vazhdo ti vllai, un kam. Qa fitove ti dje që vajte në protest, ja bëre mau, mau, mau dhe ike pasaja me autobus. Ka bë mau, mau hiç. Po mirë më, o Ledion, më sot, nesër, pas nesër. Sa vjeç je ti Rika? Rika, sa vjeç je ti? Edhe 19. 100 dhe lumë si ajo nënë që të gëzon për te shakave. Duhet të më ja, o Rika, e di kujt i bësh shëndet edhe fap fap ti? Ti t'ja bësh me freskuse fap fap. Bëj aktiv çunit lart këtu, Jo, sepse jo, do jo, jo, po jo, mos ka çan bënë me mua është në rregull ajo se e Jo, bën s'po vetë. po tha, mos u merr me të vde o Rika. Rik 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 rik. Ë, beu, më fal, beu më fal. Që të mbledh plluma ti që thuri kri. Jo, jo, Rika Ledioni e Rika, po ngjose ku do dali se Ledioni është i thellë, ngjose Të se flet pas lutem, Ledioni muhabet Bej, e po më dëgjove mua që të kesh bumën si që ke sot, që ti je një gotë shumë e bukur, një gotë shumë e, e zgjuar inteligjente. E ti mashallah je kështu. Ata e vlerëson ti se po thash unë që jam i mirë, jam vari lesht. Po atë e vlerëson ti. Mirë, je ju botë tash që ke bo dhëmbë, ke bo ju se. Lerë mos e pyet për dhëmbë kam mendje. Unë kam hallin lek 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 lek. lek. Nuk kam hallin në dhëmbë. E dëgjoj Po tash. shtë le kaloi i këtij, pra. Jo. Ai qia rob tash, po le të mbaroj herë më O, kurse po Rika, flet presidenti i shifsha Po rob. të lutem. Tani para me Ah, këtë Me këtë, me këtë po më dëgjove mua, po u ndave nga ky si shok, nuk flas mos u keq kupto, që se më të shikoj dhe familje, ti Arik do, jo që do humbasësh, po dhe anë kantet ato ta, ta kështo që që i themi neve, do të bllokohen për faktin se s'ke qa energji e jep, qa do japësh, kurse me Greca është mendje pjallore, unë nuk e njoh Grecën në që dhe në telefon, ka miq shumë të përbashkët, Greca ka, e ka filluar nga minusi, edhe sh, sot është në maj, po ti nuk e kupton, ti e di qa thua, doli Nga minusi e kam fillu me vërtet Ledion kam qenë zero, kam hy, jam nga TikToku që shef ti, persona, jam i fundit unë që kam hy në TikTok, edhe që kur kam hy, e deri sot nuk po them jam i pari, po kam qenë gjithmonë në top 3-shë, o i pari, o i dyti, o i treti, qoftë për po kam i gjë, kam i gjë pse jam top 1-shë, ti për çfarë jam top 1 në Shqipëri? Për i gjë. Se jam i vetmi në TikTok që bëj dhe live, bëj dhe video. Ma gjej një përveç meje që bën dhe Jo. live, bën dhe video. Do O ta bëj video- video, bëjnë live. Të dyja s'ka byth njëri me i majt, me majt dhe live edhe video. Asnjë s'ka byth. Po pse i thua këtë, i thua vetëm pse lodhesh ti? Pse lo pit pifti gjerba, inshallah. O vetëm pifti James Bond! Na qiu nënën e James. Na qiu nënën e James. Dëgjo, sa pike më i të heq perëndia. Dëgjo më një Ë, e do të them kaq, mbaj mend nga kjo. I ke parë video kur ka thënë për gratë që marrin me karroca, shko sa bukur, po unë kam kopjuar nga Greca dhe i bëj bëj vet. I kopjuar nga i ke parë videot? I kopjuar nga Greca, shikoj Grecën, do thuash ti pa na i bëj. Ka lidhje o Ledion, qa, a, qa E, me ti se me karrocë vet, A, ai. O Rika, thot mirë Ledioni, qa video bën ti për shembull? Qa mesazhi jep ti në TikTok të videot? Po ti qa mesazh i jep ti se veç se bosi au. Rri, gjitha, të gjitha, rri të gjitha, njerëzit të gjitha. qeshin, kurse ti del kështu. Se ç'kishe nxjerrë video dje, e kthen telefonin te pasqyra, ulesh kështu, ja jep dhe herë kështu në fund. Me e forta. O, o Gret. O vlla, Qa lloj aman mesazhi jep ti profil? e di çfarë më ka bezdisur o Gret. e di kush- Time, jam, duke qenë se jam palestër, kështu kam vite, e O, po ti bëj pak E shikoj pak se Ledion. bën ndryshime Ai të di, mëdha. ai di, ai di palestra që jeti? Po. Jo, e ka futur te dera, ore, Greca. O Gret, Ka marrë Gret vesh e ka që futur te qenë dera palestër. atë vlla, e ka futur te dera atë vlla, dhe i ka dhe një O, kartë Ledion. fallë. Me rob Po shtëpie ti pra Redion gjë çfarë ta po them tu atje? deklarat, Pastro gjë ta them palestrën. deklarat, gjë ta them Ke deklarat. bu Jam kam bajtur, kam edhe kam gashtë i të muj, zonës se kanë kam ashtu. i muj që as jam pa me këtë, as e kam taku, as jam pa me këtë, as e kam taku, as kam hy live. Pash familjen, nuk po them që kam gjetë keq, më shumë kam gjetë po themi në një situatë kur ka qenë puna keq, më shumë kam gjetë keq nga kjo po themi se sa mirë, po nuk po e fus ajo pjesë, po e maj për zotin se nuk është nuk është njeri i djallëzum, Jo, nuk është jo. she- nuk është shejtan në shpirt, edhe nuk të shet. Kështu po themi, Bravo, edhe bravo. të shet ndonjëherë se është i bespreme me rob shtëpie, po nuk të shet kështu. Po Po i gënje. u bëre, u bëre ti me fol. A do, Allah. okej, na, ngjoni çik ju, besprema, ngjoni këtu bëni meme. O Erika, ngjoni pak, ngjoni veç shiko ça ça lloj servilje, ça lloj bespreme. O Erika, kush është më i mirë, Greca apo Leo Masi? Po ç'a duhet ty? Po po të pyes më valla. Po mirë ç'a fitoj unë me këtë intervistën? A e shef ça lloj, a e shef ça lloj servile, ça lloj interesaxhie, kurse unë me më pyet ti kush është më i mirë Erika apo një gocë tjetër, them ja u shi motrën gjithë gocëve në TikTok, përveç nisës që e ka motrën, ju tjerëve ja u shi familjet në pill, e nuk çes. Kurse ti je tip servile, tip tip bespremje, a kupton? Jo, po ka dhe një hall tjetër kjo, se këte e gënjej me çokolata. E gënjejnë, po, e gënjejnë me çokoladë. E kupton? Do Mos ti i bëj prano, moj të të mortja, mos i Ja, prano. e shef, e shef ç'a shoku je ti o Greca, ti je ti je një tip o Greca që ti të hul, mos në Po, një apo mënyrë du- në mënyrë tjetër. Ja, ç'a është kjo e Pyetje. gënjej me çokoladë? Ç'a është kjo e gënjej me Po, a- çokoladë? a Kështu është shoku gënjej- je ti. Ti mund Po, ti mund të rrish, ti po, ti mund ti Po, me kështu mund shoku je Jo, ti. këtu. Ti me Kështu mund. shoku je ti, e gënjej me çokoladë, e gënjej me një suflashe. Po është gënjeshtër kjo. O, o, më motra ime, të bëj një A është, o Ledion, një sekond. A është, Ç'a është kjo gënjej me po ti me çokoladë, mu, gënjej me ti me një mu ke ëngër, suflashe. ke ëngër buke në shtëpi, të kam ardhur aty sa herë ke pas Po, nevojë, po ke s'ka flet me lidhje, ke ti, flet me ti e krevat shef me ç'a mu. shoku Si je mund ti o thush ti, Greca. si mund thush ti Ti, për njërin që ti nuk e Greca di do ty me apo atë? do me mul, a kupton? Po, me, jo, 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 ke një gjeti. Po, Je tu ul vetët jo Je vlla. tu, je tu, je duke mulër me këtë e, Po, po tu gënjesh jam me ty. çokoladë, ç'a është kjo? Po, Po ja, po, pra je duke e bërë, pra pse po si viktim kot, se prandaj më vjen Po, inat me plak, ty, unë s'më vjen them, me dal jo, fare më s'vjen live. inati, unë jam kështu, unë me ty përderisa kam bang buk, e di shumë mirë ti me pro, me prova dhe me fakte, them ja u shi motrën gjithë gocave tjera në TikTok. Po jo, a e pe ç'a the, gënjet me një çokoladë, ç'a Po është kjo a është gënjet me gënj, si çokoladë? mund thush ti tash nuk e di kur të pyes unë ty, mua ose Po ç'a është Ledioni. kjo gënjet me çokoladë, ore, A të është- zditin të bë Po më për kështu ça, më vetë po për ça, vrajmeshin. po për ça, për ça e diskuton ti këtë pjesë? Jo, unë këto, mo mos mul fare me këto gjëra që O, do të o, bërë. o, o. Prandaj. Orika, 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 të tregoj një gjë. E pare punës, Ai, je, vite je, fare. të lutem. Jo, jo, e pare punës ti po bën një gabim njerëzor, jo njerëzor. Pse do thuash? Sepse ai ja Greca, ai ka qenë ai që është ulu tavolinë në mes të vendit luksoz. Ti je prap mos më njohse në atë mënyrë dhe i kthehesh me një Ka arrogant. bërë? Po më lër moj të shoh të morte, po më lër moj drejt se çu çu Jo, dita ma po thuaj edhe një herë se Të lutem, se dëgjova edhe një herë, të lutem. Greca duhet të dish një gjë, prandaj unë nuk futem me njeri. Ti nuk di një gjë dhe je, më fal. Qofse unë jam gabim, ma merr hakun Greca unë, s'ke nevojë të marrë me ty. Ti, Ha. dhe sikur ta ketë gabim Greca, për moment që të thot çokoladë, Jo, gjëra jo, kur kam gabime, kam gabim, u vllai, Po, nuk ka po, më pjellë. fal, ai Jo, nuk po ka- ç'a është kjo të më thoj Ai mua ri- ky? E shef, e shef ç'a shoku jeti hula, kupton? Jo, nuk Po ti, ule. një sekond, o Ledion, mos fol pas, mos fol pas. pas. Se thot jo po për një çokoladë, po për sufllaqe, A jam- kupton, bëm mua një vaj sekond, lesh. A jam Që shoku shoku jot? jeti, ose o Greca, A jam po shoku do. jot? A jam shoku jot? Po ç'a shoku i me bë kështu Pyeti gjëra, herë ti shoku mu, për pyeti çokoladë. herë ti po. mu thuj, Po pyeti herë. jo, po fare. Ore, nuk do më gjot bëj maroj, leshin pyeti në herë, për zotin. pyeti herë mu ti thuj, kë manti krahun tim, a krahun e Ina Gjokës, e krahun e nonës, kush janë këto që janë TikTok? Ja u shi rob dhe mu maj krahun e Rikës. Nuk them si ty, nuk e di unë. Për çfarë nuk e di? Orika, Qa qa lloj arsye ka këtu? Qa lloj arsye ka këtu nuk e di kur të pyes unë, kë ke shok mua po filanin. Orika, Po, pra, ti për çfarë arsye thu këtë, jo po gënjet me një çokoladë, ku Po do se ke, je dalësh? gënjy me çokoladë që po thu kështu se me mua ke hëngër bukë i ke pa të gjitha dhe thu se di. Ç'a do që do të kujtosh bukën gjasme ti? Jo me të kujtu bukën, me të kujtu bukën ty mbrap zoti mu me budallë, se se kam kështu. Orika, Orika, Po, unë ja, se kështu dëgjoj. robi je ti Greca, unë se kam qenë. Jo, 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 s'është fare, E Greca vërtetë, është është e një Po nga Ledion, rri aty ma ato rushat qetësi dhe jem rregull. Greca, ti ai të bëri një pyetje shumë të bukur se ti ja, ti e të bëri shumë pyetje të bukur. Të tha. Greta është shok që do me të ul me stil. Jo, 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 Greta s'të ul është shok që të kujto bukën, a kupton? Ama Jo, nuk të kujto, jo, jo, Greca nuk të Nuk kujto bie bukën të rrethi. skapçesh. Ja. Po Ja, hikë ta Greca me. O, kre, nuk të kujto, më fal, të Pa lidhje lutem. Ka fare. majtë herë me bukë, më çfarë buke thotë, s'ka majtë herë me O, bukë. o, ç'është kjo o, bukë? Orika, Po Orika. normal që s'ke majtër. e. Po për çfarë çfarë buke të kujtoj? Majt pjesën time për të Orika, Çfarë buke, çfarë buke të Orika, kujtoj? Orika, Çfarë buke Orika. po të kujtoj? A që ti më fal, a që ti ajo në laj të lutem. Vetëm një llaf. Më fal, Grec. A që ti ja në live që Greca të vlerësoj dhe u bë tërtym dhe ti ri e be gjë kur s'dje të gatuaj edhe domate. Be roli kur ti di shumë mirë se ke parë mami, gocat i mësojnë që në 5 vjeçe duke prerë domate. Ti be si e mërzitur, ai prap i bëri ti çoj te tavolina, të më fal, prap të ngriti, ti thua pse tha çokollatë. Greca të bëri një pyetje po përsëri, tani në këtë moment të tha, ke do murësh tha Leonard Messi, tha çfarë është ai pi rropshi? Apo Po, mua? Leonard Ti, Messi, të po. lutem, Di unë çfarë i thot ky emra, të lutem. Edhe ti ja, vend të thoshe para Grecës ti thuash llafin e mirë. Le të ky është Jo, i- jo, po nuk, o vlla, nuk ka si gjë, unë e kam qef robin thot, filanin, vlla ose ty. Çfarë është kjo nuk e di unë, me rob të ti për shembull se O, një. zemra, edhe mua. Unë kam shok ty kam hëngër buka ku di gjë unë. Dhe mua më shaj, do të themi gjau ti më, motra ime, edhe për mua, e di qa nuk më thojnë, më legend, byqi, e vrasës, e di qa bëj unë, tall, si që tall Greca, në mënyrën e tij në TikTok, dhe unë tall karin, i çoj Mercedes Benz që njerëzit s'kan akoma, të e di Greca, ja çoj Mercedesi 30.000 euro për para ona, Ora, dhe ja po. baj, dhe me, të luhet dhe tall karin, dhe ky tall karin këtu, sepse këta nuk na duan të mirën, moj motra ime, pse duhet të nevërzohesh ti dhe të E pish që i ilaçe në bëmë këtë me moment? Mercedesin ti atyre, po je bukur Tall me karin, Mercedesin tall atyre. po normal, Ta dhe tall Po jo, i karin. je shkojnë mbrapa, i shkojnë mbrapa i lëpi, i lëpi gjithë se mendojnë se ka lek, mo jo ti. Mendojnë se kur ka lek. Po, po, jo, po fal, femra për Mercedes, femra për Mercedes qihen dhunshëm, qihen qihen për sanduiç. Të lutem, qihen për sanduiç, të lutem, të lutem. Qihen për sanduiç. A e di ti pse ja ka thënë kote, ka thënë Greca për byrek dhe sanduiç. Mi të bëj një pyetje, ose kur bëjnë selfie, vetëm loko, pa vajtë mira, vetëm mbaju. Po çka kërkon më të qifsha motrën i them unë. Ishte të shura dhe Po qa do me shura i ishte po me banjë. pizë Po motrës. ishte të po ta bëj ta bëj të goja robëve. Da, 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 Se da, banjë da. po nesh Ajo bo me vetë të shurros. lutem. Po qa kërkon pirë? A po? t'ja bëj robëve Qa që të si lutem, si qa kërkon të lutem? nuk i qa duk të kërkon? gjëra. Dale muj të shfuq shamu dhe sa, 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 pa, pa, pas ke qenë skur një avokat. Goca, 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 se që të shkorin banjë, goca, mos ikni më në Ja banjë. i bishtiu, ja shi motrën më pithë kur vjen banjë. Kur ja bun ikim me vrapa, të futën në përdhoma. goca? Ja shi motrën. Rrosni rob në përgoj, mos shkoni më në banjë, sa të Dëgjoj, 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 dëgjoj. Jo, jo, Sa Rika, ngjoj se ka mos i thuj shurrosni ngoj se është më i madh, ky është babi jot, mos i thuj ti shurrosni ngoj, se s'ka lezet. Po ç'ko s'përmena ai më fare, Pa s'ka jo, jo, lidhje, po çfarë mos i duke thuj po kështu i tash, jo, shkoj jo, tjetër po. banjë. E, Jo, le, le, se Dala, kjo jo, muzika. di dhe ky me të kthy, po mos i thuj mos i Nuk e shurrosni Jo, jo, ngoj. le, le, o, Greca, Po mos e ajo, nuk ka pas kohë me ik Orika, banjo, Mos apo i të thuj ik shurrosni banjë ngoj se me është, Qa e, është kërkon babi të jot me lutem? moshë, ë? Se do dalin origjinës, kam se ndaloj dot më, unë ta Të dish. lutem, të lutem, Po, do të mos mi. thuaj shumë, nuk e jam duke folur Okej. për momentin. Mirë, po ta O- them, se Orika, mos thush pse më shau si Mos ta se po ja bën ndërhyj, për mos borxh. ndërhyj. Okej, po po gjoj sekond. Po ta them mos më thuj pse më shau si ta se po ja bën për borxh. O, Mos le, ndërhyj pra, atë jam duke Okej. folur, se të Ori, rregulloj Orika, unë. venja, Orika, një skola, le të ti të të rregullon nga mezi e poshtë, ti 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 të fik llamba ti po. Ë, di di unë ti e Po, ta të fikin me llapët ato arushët aty, masha Jo, po dhe ne ata do arrin. të kishin dhunë shumë sytëndu po. Ato Ledioni ka ble kukull, sa leke more të kukullën Ledion që e qi shtëpi? e gjë që shpite ma 14000 lekë. Jam 19 vjeç Ledion. Atë kukullën e madhe. Ledion, jam 19 vjeç që s'kam pas të herë arusha në jetën time. 1 milion e ca, sa më Jo, ti ke pasur të- ti ke pas tar. O, Ledion. Ha, ha, vlla. Atë kukullën e madhe që S'po në Romë dërmera i origjinal, madh, sa e pa more ja, 1 milion e rushën e 300 sa më the. 1 milion e 450 mijë lekë bashkë ishim që blam. 1 milion e 400 e ka marr kukull dhe i qi kështu në shtëpi më. Dëgjoj, o, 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 Orika, për te shakave, për te shakave. Orika, di qa bëjnë femrat kur vinë nëpër lokale? Kur meshkull kam blerë në një bluzë të Gabi pirë motret, edhe ve direkt banjo, dhe kur më shikojnë më po kur bërtasin lokal, ha, ha, o grec, na kanë qarë kani, po nuk ndihem, kur jam unë nuk ndihem grec, për shtëpi të babi. Me si të asirit në lokal në asirit, dhe si këtu, nuk, se nuk them do të emra, për faktin se e marrin tjetër për ofendim, edhe di qa bëjnë këto, jo kjo, grec, ti, zemra, ti je e mirë Ja zemra, ngule, ja ngule kunjën dhe kësaj, pa. Ja pi do që ti kish një bu, vu, edhe du Ja kam ngule gojë. kunjën, po dal borxh edhe ty, po të kthy. Mo të Ja lutem, ngule. o zemra, o Rika, do të them një gjë, ti nuk përfaqëson e, sa vin kurva në Tiranë. Vin nga lloj lloj, nga gjithë Shqipëria. Ti nuk i përfaqëson. Do të them edhe kaq. Unë me ty jam i rregullt, sillem normal, nuk bëj gabime. Unë Grecën e kam shok, po bëra gabime ty kam bërë me Grecën, por do të them kaq. Femrat më të ndyra që janë të shkurtra dhe me sy, janë raca me keqe. Vin pinguinet, pinguinet vin nga fshatrat ato nga Roskovecja ose nga Kallmi të çan karin ajo. E kupton çfarë ti pesh? Ha më çfarë ti pesh? Ose të vjen nga E, vari a, bot. ma je për nxjerr sytë Ledion. Ti o Sami e di që është nga Fieri kjo dhe thuhet o zonat e Fierit tani. Jo, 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 jo kjo, jo kjo, jo kjo, jo kjo. A jo ça kjo. strategu je vetëm mund t'i kap film aty. A shef që s'shpëton gjë. Ose për shembull, ose si vjen më fal, ose vjen nga Cakrani ajo. Bythën palara, jo pidhë, ropsha, edhe vjen atje ka pardisen mes tastirit, ose me... O, zemra ime, ti mos përzie me këto budallaçka që shaju. Ti je një gocë yll, ti je një mbretëresh. O çuna bëni pak follow mër, burse jam me adresë të re. E kuptove? Ju jeni goca shumë të mira, më dëgjo mua, të bëj një pyetje, të kesh nderin më të madh që ke Grecën. Greca është gangster. Do të tregoj Greca, o Greca, e, o. Qa Greca të, më fal, Greca të qi dhe sy mbyllur. A e shikon ça mos o Ledion. O Ledion. Nuk të ruajnë Greca aty. A e shef ça a e shef ça mos mirënjohje, pse ça është? Ja, Ku me, edhe thot multi mu. Nuk thot po më ka shok, bravo thot, edhe sikur mos të jem, bravo thot. Po qa është që ke nderin? Sikur më ka... Po, okay, edhe unë e kam nderin që të kam shoqe. Majt, Po, edhe ka unë e kam majt me buk Greca gjithë jetën. Po edhe unë e kam nderin që të kam shoqe ty më. Çka ka? Po ja që janë këto mohabete vërlesh. Po e kam nderin që të kam shoqe ty më. Një, mos bëni fare mohabete kështu vërlesh në Greca, po, po kem plan kështu. Për zotin s'kam pikë. Ja. Çka do të tregoj ky dreqë? Jo, jo, që ta dish të kesh nderin me këtë çun. Me këtë çun të kesh nderin. Po ti s'merr vesh, moj, ti ti gjithmonë vetëm vetëm Ora, ai a e ke nderin ti o Ledion, a ke a e ke nderin ti me Grecën që? 5 minuta. Po mirë, a jem rregull, ç'a do tash? Ja ky është vetëm gangsteri, vetëm ky, ky ja qin njerëzve jetën në jetë reale, vetëm ky. Vetëm ky gangster. Ku jemi? O, E, ky në jetë reale, në jetë reale, ky ja qin miu më të bukurit, se këtu bëjnë gang gang njerëzit. Ja, ja, ka lehtë, shne unë. Dale, tjetër. Prandaj, ti duhet të kesh një nder të jashtëzakonshëm, zemra ime, duhet të kthesh 360 gradë uh, kthes, një sekond të lutem. Ua, ua, qa më bere, moj, qa më bere, moj që të bëf më ngry këti shala. Ja, moj, qa më bere, moj të bëf më... Ja, vllai im, ja. Ky është vllai im, ky është gangster, ta mburrësh. Unë jam krenar për këtë që jam ulur në tavolinë, se ti s'kupton një gjë. Unë jam krenar. Ja, afroje foton? Ja. Unë jam krenar. Ti pas pra. familja, a jam me të njëjtën këmish, dale, a jam me të njëjtën këmish? Po ajo është zemra. Në verë kena qenë këtu, pra. O, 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 ti, rik, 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 rik. A e tu mbledh pllumat, mbledh Jo, pllumat. jo, mbledh rosat, po i them rik, rik. Rosat, kam rosat, e më kupton. Pas ke rosat, ca ro, mbledhim pllumat, ca mbledhim rosat. Mbledhim rosat tjerë dhe pastaj më thërrit në emër tamam se kam në Kur të thras Shorika do të kthej përgjigje. Kur ta bësh Shorika i Kur doli tabela, o Ledion, ik se doli tabela, kam vlla, ik, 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 hajde prapë më prapë. Fike live-in, hajde prapë po deshe. Hajde. Hajde, fike live-in. S'e di pse më doli tabela, më bëni pak like o çuna. Duket nga Ledioni. Po në rast por dhunoj arushat live ai, la me barra arushat. Po ty atë ka dalë tabela? Jo. Ha me zonja nga qyteti. Unë s'po dhunoj arusha më live. Po si më Erika na e bërë edhe këtë gjestin, më shite. Po tjere që më trego mu, jo po çokoladë, jo po leshi, po mu ma bete për po, lesh. Atë at, i marrim gjërat me radhë, se të shkojmë te çokoladë, nëse nisim te çokoladat ne. Po që janë këto gjëra? Po jo pra gënjesh, që i bi kjo? Që, që do të tregosh me këtë të gënjesh? Se e ke, e ke thonë shumë herë dhe nuk të kam përmend si muhabet. E ke, e ke thonë shumë herë, jo po gënjesh të flatë, jo a do po... fol, a do foli me radhë? Preshi, jo po preshi. Okej. Që i bi kjo? Ta kam Bravo, po. përmend Jo. si herë, po tashi. Ma kujtoj fiks ky, pi fiks sot. Tashi atë pyeta unë thash, kë ke më shumë Ku se të bërë atë pyetje kështu thash, Greca apo Leo Masi, pse nuk zgjodhe ti? Po që s'kam qef të fol pra. Po atëherë s'kam shokun ty, s'kam shoqe. Po mirë, s'm ke si dush, që lutem ty, më ke shoqe. Jo, po Po ik pra, s'u thuj që jam, thuj që jam besprem, ik shiko punët e tuaja, të rujt Zoti, respekte deri këtu që e na njoh. Kalofsh mirë, ciao. Kështu me të pa. Të pret me buke, me ushqime, s'le me Po, pagujt e pa, me gjam të pa të kap për qafon të puth, me rob shtëpi, është shumë i dashur, nuk është si këto që të rrinë diferent. Jo, Ore, kur më ka taku më herë të parë, më ka puth dy herë, Okej, a tre më herë këtu, një herë te dora, me rob shtëpi është i dashur. jo, jo, rob, më kanë thënë atë xhia me shku në tavolinë me ta në onë e motër, janë shumë njerëzor. Jo. O Ledion, atë ka dalë në njërin nga këta rrugës kështu për shembull këta të protestës ose këta kështu që i shafu ju qi rob ju që s'bëni palestër e këta. Ha? Leri drejt që që ata që drejt që do ata pa i kam atë keqe Po dalin në njëri Ledion thotë unë s'bëj palestër dhe mu do më qish robti, ça i bën? Jo, ashtu thojnë ata, shkruajnë ata, s'le gjabare, po se ka për Po ça shkruajnë me të kap në rrugë se me të shkruajt më është mirë. Del në njëri thotë unë Po se jam rrota kari, rrota kari çka? Rrota kari ka. O Ledion, ti kuptoje çik. Se këto që s'kan që s'bëjnë palestër ta fusin bë ose s'do rrit çaj karin se ne ne që s'bëjmë palestër e di na ishin rob me 30000 lekë muaj i kari atje. Vop, vop. Hajde dili para ti. 30000 lekë muaj të qi rob dhe s'ke çaj bën. Po ma vetë. Sa është palestra atje? Sa është palestra? Po vetë është këto që s'bëjnë palestër, thotë mund të më qish robi unë s'bëj palestër. Jo, jo, po ja kam thënë disa mostra, disa mostra, disa mostra që që nuk bëjnë disa. Nuk i fus të në thesun. Ja rob. O sa ma. Ba ba palestër ti Ledion, ba palestër? O më si ke ke shi belane më si ke shi brek. Veç për respekt po ta pranoj se ke shi o çuna mos gjuni rob. Po nuk dukesh në palestër më ti. E, pash familje se kisha menu herë që të vinte dita ti thoja mos gjuni e çuna aviona me thënë jo avionit e Luanit, pash familje. Normale ti ajo loj me lekë ti. Si ka mundësi më vlla që erdhi dita kështu që me i thënë Luanit nuk e du. Ë? Rë po mirë rë. Me i thënë Luanit nuk e du univers TikTokut nuk e Edhe du. unë tre ditë jap adresën Alex Vish edhe iki. Qa thuar? Por, Ku do vesh? do ik në pjetë Po Rus. si, a të bëj pyetje është e vërtet? Ne ma bërë, ne. A njeh të Inën Ina Gjokën? Ja, nuk e njoh. Ka thënë që e ke shi privat. Jo, as privat, as në kamerë. A leja thot, jo, më si do. Rëp, jo. Privat kështu virtualisht i keni çu gishtat njëri Jo, tjetrit. rëp të motën. Jo, nuk është e vërtetë. Po. O Ledion, po ti a ke shi në një në këto të internetit kështu virtualisht? Po, to, to shushka më iki me trenë. Nuk më qatë ka frikë. As njëra Ke s'vjen shi o Ledion? Këto pirrofshet jo, jo në këto pirrofshet. Priti se kam, priti se kam shi. Rëp, a ke shi së adën o Ledion? Prit pa. Ajo e qira se më me 30 euro, se më qive në ajo me, me 30 euro. Se i që të harë buk, kam pa mi video, që kishe dalë të O, pa shu e mbajnë budallaqë në për rrugë. E mbajnë Kështu budallaqë. thanë është zemër mirë, çaj shef to alle gjitsu i mani jep bukë i dreq. Këtë ka me rëp shtëpie. E, pa të ngacmojnë gratë e martume Ledion, rëp të motën. Gacmoj Natali. shumë dhe, dhe me e forta gacmoj dhe i thoj buri, i thot buri, të qaj pola ti thot se është i shmendë. Në ha muti shumë. Gratë e martume, a? O, o, o Mojsi, e di sa flori ma në qafë ky? Shife çik, në qafë, në dorë, tregoja pak. A preta Xhia, preta Ledion? Bash familjen tregoja çik o Ledion. Edhe llogarit për çfarë s'ke me i ma, shif se ky ja thot drejt popullit, kështu e do populli. Rëp, krejt Florini i kesh ata? Bash familjen krejt florire. Rëp, halal. E di pse i Je, maj thot. kur, je i pasur në Ledion, a? Jo, re, rob shtëpi thot s'kam lek me pagu qeran thot po i marr thot se populli shqiptar është me i qi rob thot. Po të pan kështu që ke thot vin mrapa ose ka thot. Po, po ashtu se po i the s'kam të jo që të largoha, po të bëj muti më në kokë. Pa familjen po. Kina borxhi marrë unë dhe e hanë ata. Rëp. Okej, ti Shia, marr borxh lona. makina, ti marr borxh. O Mojsi, Je, hajde je, ta quhet gata. avionin për qef. Jam të ardhë, jam të ardhë. Hajde. O Ledion, tashi, si është muhabeti, si është muhabeti vllai që e ju ngjova ditë e tavolinën, tashi ja kam drejt unë a s'kam drejt. A është me u shar Enci me gjithë edhe Erionin? Jo, nuk të ka sharari, Enci, për zotin. Një sekond. Kur vjen një rob këtu te unë tashi, ma, mos ma merr personale, thot unë i shi rob Ledionit, unë i shi familjen e bëj kështu, tashi ti vjen e më thu mu, o Greca, unë ty të kam shok, mos e lë atë të na shaj më njërin tjetrën. Në rregull, se po më shante live jot. Tashi unë them okay, ai më thot okay, mu këta donin me fut prap live atë. Marove? Atë keve ti qirin. Po. Pa i e shpidh motër, ja kam thënë në sy të lutem, të lutem, një sekond. I kam thënë, kam marrë Arencin telefon direkt. I kam thënë, Arenc dil urgjenti se po flet i thëshu se kepin e a më fal. Ata çka ka i ke qirop të kepin se kush e ka bërë kepen. Po të lutem, dhe i kam thënë, Arenc dil me njëherë i thëshu ka dal. Nga live, të lutem. Kam hyrë po përsëri unë, kam hyrë direkt. Po të gënjeva, mbaj mend se do t'jap, po s'besove t'jap dhe live, i kam fut, jam fut me. I kam thënë, mos. Mos tolero dhe mos e prano se Erioni e vjen si budalla, po mos e pranoj të shumë se është ulje për ty, është një lloj si të më shajnë mua, të shumë dhe ti ti dëgjosh, se ti para tre ditësh që tha ai në unë ika, the, më bere miri, të shumë se pse të shumë ti e ke lushnjarin tënd i kam thënë, Arenci, po thaj, po unë thaj se dua për veten kepen, iku kjo. I kam thënë Erioni, mos e prano te fisqir, atë motërqir, ja kam thënë, do më thënë për kepen e kam sharë si kam lënë gjë pa i thënë, Pi se po gjeja raste se me mua nuk plekset ai, se unë me shaj. Di, unë isha duke në gjuti. Këta ishit tu hangër bukë, jo ishit te live i Arencit ju. Jo, si isha të isha në shtëpi unë atë ditë. Jo, jo, isha. Jo, jo, a ditë po o vlla, pardje, ma si ndodhi kjo? Pardje keni qenë tu hangër bukë jo te nana, nona, çfarë është ajo? Jo, për zoti, për zoti. Jo pak mor burr, tash ishit tu hangër bukë te një nëna, nona, çfarë është restoranti? Qoftë se e ka futur më fal, qoftë pardje, pardje. Nuk e ka fut, jo, po gjo ku do dal. Ku ishit tu hangër bukë me restorant? Pardje kemi qenë te nëna në Po, Fier. te live-i, Arenci ishte live, ja çonte kebja live-in. Arenci thosh tash i ta fus. Unë pranoj të thash ty që ti bravo, ti the jo jo mos e fut. Jo, mos e fut, ta Po them pra, po prapë. e shikon tash, ai para i dy javësh e nxorri, dje donte Po me djama, fut prapë. ti ke aq, më fal të lutem, ti ke aq fuqi sa ti e ke në telefon e merr me sekonda Pa dhe e unë jam zgjidh. kshi familje, qa janë këto ropqirat, po më vjen turp mër burr me i llogarit. Ore kebja është pidh motor, e di Po sa i vlla, na unë ka nuk i kthehem vetë aty se më vjen zor me u marr me kepe O, se o, kru, vlla, do të vlla, lutem, unë të do bëj një një që pyetje. bën si fort jam Ti qa si ka- rob, si Klod të lutem, të Osmani, si lutem, të bëj një Bajri, si pyetje. të njëri kështu, e ti degjeneroj. Po më O, këtë vlla. merrem unë me kepen e me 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 Fal, kari o, do çama, merrem të unë, lutem, burr. dëgjoj që. Është turp i shqipsha rob. Kebja është të lutem, kebja është pidh motor, të lutem, ne, unë ta kam thënë dhe ta them prapë, po ta shpjegoj shqip. Kebja po ta ishte racë e mirë, nuk do ishte me qene me maç atje. Ose je budalla ti mua me një mua këtë, di çfarë inati kam me ty? unë? Kam inat sepse ti mua me njeh mirë, më di se çfarë lloj njeriu i vlerësor jam dhe nuk merrem me ke. Kebra është për mungesë varri zemra ime. Kebe se po ti thuash qifsha motrën i bën nder. Unë këtë kam inat me ty se më Ore, kemi inat. vjen- Mos se mu zumro me Arenci, se Arenci nuk e bën për atë se që mendon. Ki nuk të hedh ty Arenci poshtë, unë nuk kam ardhur këtu të bëj avokatin. Po Arenci nuk të hedh poshtë, po kebja është pidh motor. Po ta them edhe një herë, unë nuk e kam qejf se unë të Unë për veten time nuk të jo se dua të mburr ty, nuk të le unë i kam tëra kujtimet e ty, e mban me sa herë kam ardhur, i kam kujtimet të gjitha. Dhe unë po mos të doja A si e ke ti, pa që e kam bërë privat këtyre TikTokut që bëjnë kështu si horra, ko si ja o kam zemra, shqyrë, ke qenë o prezent. zemra ime, o zemra të e Po, di, është ja ke turp, dhënë po prapë. vlla, me u marr live, por fitojnë gjithë, unë s'du me u marr me asnjë. Unë s'jam sha me asnjë në TikTok, asnjëri s'i kam rënë qafi pari, asnjë s'du me sha, asnjë. Unë kepes, s'du me u kthy se është turp me u kthy me sha atë. Të vinë njëri kështu, o vlla jam i vetmi unë në Shqipëri, në Shqipëri që rri në TikTok e dal gjithë ditën tek punë për Tiranë, në për Astir, kudo që të jem jam vetëm se s'kam frikë njëri se kam rënë qaf. Do të rrafin mu, Janë ja ca njerëz që rrinë atje që t'ja uqin rob, t'ja uqin gratë, mamat, babat, dajat, tezet, ç'a të kem. O vllai dhe një herë, të tregoj vetëm një fjalë dhe mos të los, se mos e do të lozësh me ndaj kështu të ta Ja. flas me një shok. Do të them vetëm kaq. O zemra ti, ti si person, ti ke arritur majat. Unë e kam thënë kudo që kam qenë. Ke arritur majat jenë maksimum. Mua më vini na pse pse prekesh ti ndaj një kebe që është një mbeturin, Nuk një po që vlla, nga ai nuk vjen për pash familje nuk vjen, le të më shaj ditë natë mu se llogarit Arenci, fare. po, po më dëgjove vlla më, të thash ti ke miq që të përbashkët me të. Ai ka respekt, po të ishte që të kishte ndonjë pakënaqësi Arenci, më ta them për shtëpi të babit. Ta thash dhe një për shtëpi, po të të zebe për babin, po të flas si njeri. Po të kishte E. ndonjë pakënaqësi, ai më fal, ai dhe mund ta bëjmë fal na gjesti, që më Je bë, po je të bë më dhe ti si çun kurv, unë të kam respektu, të kam majt tamam, je bë si tip Çun- gay. Pse gay? Je Pse bë gay? me rob shtëpie je bë kurv vëlla, je bë, nuk e di ç'a ke Për kështu je. shembull, për shembull. Ha? Jo, jo, je bë si çun kurvë vëlla, se unë të kam marrë telefon ti sa hap telefonin tash. O hape fol tamam ose më thuj nuk do m'ja ditë për ty e plak. Ha, sa aktori, ha, aktori, hiqe, hiqe, si bëj vet ato, hiqe atë. Hiqe si, e le të vet me, le, hiqe. Hiqe se i bëj vet ato. E, Zama, i bëj vet, kur më dëgjoj çik, unë kam qef të bëj batuta me ty, pse bëj batuta? Se ti je dikushi, mua më vini natë po të më bëj një legen rrugës për ti, të bëjmë shaka dhe të më thuash legen nuk e evroj karin, pse se ti je dikushi, mua më vini natë kur Po është qa një dikush kar jam, unë nuk jam askushi, unë jam si Dëgjoj, këto që dëgjoj, jam këtu me flasu. komente, vetëm se Zama. jam barikarist, jam këtu live. Asgjë O, s'jam më shumë se këta. Por se se këta tjerë, ta janë rëpshima mër burr. O zemra ime sa vret e di si tall karin unë ja bëj me drita kur s'më kanë qef ja bëj ti e di ti pak shumë pak a shumë ti vidi. O zemra ne do ecim përpara, do tallim karin. Sa më shumë, shi Po, nënë, jo, nuk e di bash familjen, unë kam i përshtypjen që kanë me të rrafë rrugëve ty. Për kokë vllai. Dëgjo, le të dëgjo çik, le të rraj, sa sa pidh mota do kaloj në për rrugën, le të rraj unë njerëzve Nuk nuk i është për bjen turp, qatë. nuk është për turp se dhe të rrafin s'ke çaj bën se Turp është të qihesh, të lutem, turp është të qihesh në byth, nuk është turp të rrihesh. Për të rrahur, le u Po rrava. jo, po me të ardhmë njëri kështu për shembull ai tip boli që është gangster që e di ti me vërtet vina një i thot, po mirë e bisha thot, mundem i shish rrot unë jam ai thot që s'bëj palestër. Me kuburën në dorë, çaj thuti. Po, po ti si mendon? Po duke më një që më ka ardhur deri më sot, deri më sot e di kujt i vend, i vend një rrotkar, unë kam dhe Po, rrok po, po ti ja ke shi rob, ti thot do ju shi rob, ju që s'bëni palestër. Jo, jo, dëgjo, dëgjo, dëgjo vetëm një fjalë, dëgjo vetëm një fjalë nga vlla jot. Edhe do qeshësh. Mun kam lloj lloj pidh motre që dalin përpara. Kam në ata lloj ropqira që thua ti që më dalin. Qa ke i them? Më thot mo, ke do qysh nga rop. Më jam ai me se ti je më i madhi dhe mu për ty unë i qirop. Ta ka i qetësohet dhe ikën mu si pudh, ikën mu si pidh motor, e kuptove? Ja, E kuptove? këtë thujti, këtë thujti ashtu dhe vetës dy fish tash. Ja, e kuptove? Do më do më Po fal. e kuptova unë, po se kuptojnë ata Sa, tash. sa, më fal, sa do flasi unë, sa do flas, unë ka rëndësi mos t'i cënoj privatësinë tjetrit, që ka, unë bëj gallat, dhe Po si duke gallat o vlla, to i thënë ju shi rob, ju që bëni kështu, ose ju që rrini me tuta të shkurta, thoj ju shi familjet. Ku ti Jo, gjën çfarë? jo, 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 aq fare, jo aq Po dhunshëm. ja ke thënë pash familjen, na ty te videot e tuaja. Po hyti aty të videot. Zëma, ika, të uroj gjithë të mirat, gjene i budalla të tallë shkarit, unë të dua shumë. Ta dish Ik vetëm kaq. për çak, Ti jep ik të për një çak. çik. Do të them vetëm një llaf. Vazhdo, vetëm dua një ndihmë nga ty si shok. Ta doj Mos i kari. ndihmo fukarenjit, të shëmtuarit dhe A e gjithë kam e kam pik dobet e ka. Ha, ma thuj, ma thuj. do mallkoj, do të mallkojnë. Momenti që ti do të ndi- fukara e bën ndihmove dy herë dhe nuk e ndihmove herën e tretë, do të mallkoj dhe do të më kujtosh. Ti mbase je shumë i fuqishëm, po do të them kaq. Unë kam ecur me hapa të avashme dhe rri vetëm gjithmonë. Po të them kaq, mos ndihmo fukara një, i gjugj dy dhe i shëmtuar tre, dhe Po xhuxhi pse? një e 50 e ka lënë zo, jo, jo, jo si ai i Pogradecit, re. Jo Ai si ai i është ka Pogradecit. fshirë, po them në xhuxhi Jo, tjetër. of, po mos e thërrit në emra se më të shmendeni, po mos e thërrit në emrat e mutët e ti. Mos e Okej, thërrit në emra. O, tjetër, vlla, tjetër. të, të lutem, këta që janë nga 1.60 zëma, këta që janë nga 1.60. Këta, çka janë 1.60 dhe këta te xhuxhat hyn? E di pse si, që është më i shkurtër, për shembull unë jam 1.72, ata janë nga 1.65, nga 1.64, o sidomos në me syze, ti ja japësh me lava, la, ti që sham ju, la, çao, ti sharap, më pit. E di si ikën, ikën origjinal dal. E di si ikën, ikën si punë e këtij kështu. Shikoj, ikën edhe kështu. Po çao të qifsha, ama rrup të qifsha, motor. O mua më kanë të merr vlla. Unë kam një që Po mirë, okej, ngjoj sekond. Ça taksirati ka ai se nuk e ka zgjedh vetë jetë xhuxh, më vlla, ashtu e ka bë Zoti, e ka bë se shiko. Ja, ka lënë, i ka dhënë një shenjë Zoti. I ka thënë Zoti që ti do rrish si pidhrop, sepse ose dëgjoj, i ka thënë Zoti dhe e treta, Tashi, ky që është i shkurtër është pidhropsh. jo pidhrop, se pidhrop. Po ky që është i gjatë shumë. Ky i gjatë bie si budalla dhe nuk është i dëmshëm. Këta të shkurtër jam i ushirop si pidhropsh. Jo, po vlla, kur të takojmë nga afër, pra përsëri, kur ta kesh kohën mbas një viti, mbas dy vjetësh, unë të uroj vetëm një gjë ty. Të uroj që ti jesh mirë, me shëndet, siç ke je nisur, vetëm në qoftë se ti do problem- kesh Problemi është ti thumu mos i ndihmo fukarejt. Po për zotin e ti Ledion, e kam smunja burr, e kam gjak, edhe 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 mami më ka pas thënë kështu, gjithë jetën ke me vujti veç se bën për tjerë. Për kokë familje. Ta, ja atë që të kam thënë unë, që edhe kur ta kam thënë në Unë për tjerët kam shku në koma, kam shku në burg, kam marr borxh për tjerët e prapë kam hëng vetë si rrotkari. Ore, Po, ta- e atë kam thënë- gjak, nuk e le- jam provu ta lej, nuk e lej dot. Po pata i shiro, veç kur s'kam mos s'kam sa me bë. mos ndihmo të lutem dhe një gjë tjetër. Ndihmë vllai im para se ta mbyllim. Të kam thënë dhe në privat, në kur i ndihmon fukara në 10 herë, fukara i fillon grezerin. Besi ky pidhropshi që ka mu në krah që i fryet tua ti se ka vra 3-4 veta. Po çfarë është, pidhropsh janë ato tujt, ashtu quhen? I ka vetë emri pidhropshi kuq ky. Po ky çfarë quhet ky imi? Çfarë mund t'ia vë emrin nuk di. Do ta martoj me këtë, na, dale ta martoj me këtë, dale. Çfarë mund t'ia vë emrin nuk di. Deksa unë për ty, moj. O Deksa unë për ty që do të çojëm ty te goca jote. Deksa se Mau, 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 mau. Sa i bukur es, po Deksa o zot që daja ja bebi tim unë këtë. O, të- o vëlla, të më pafshin dhe të kam shumë gjanë dhe je shumë i mirë edhe do të... Mbaje mend, do të më kujtosh një ditë se ti je shumë, shumë, shumë lart dhe të uroj gjithë të mirë dhe kush të ka inatin, ja qifsha, motrën, fisin, Ej, katrafisin dhe tash do çfarë i të bëj përmban pra. para se me ikë do të bëj pyetje. Je çik më e madh, s'ka lezet, po prita bëj pyetje. Të veç du me të pa përgjigjen. Ah, po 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 rrotullohesh çik tash se po e e ndjej që është çik pyetje. Tashi, erdhi kjo. O.